Na ishte një herë një skuadër që për nga cilësia e individëve u quhet skuadra galaktikëve. Por Galacticos nuk fituan asnjë trofe. Pikërisht sepse nuk u bën kur skuadër, grup, frym në fushën e lojës. Dhe kundërshtarët tanë në fushën tonë që vetëm lojë nuk është, si janë as pak të topët. Për kundrazi, janë të egrë dhe të rrezikshëm. Papunësia, korrupsioni dhe cinizmi, sa për të përmendur kryesorët. Kemi edhe një opozit të dobët që ulëret dhe shanë si e frikacaku që bërtet për të kaluar pyllin natën, po ky është një rrezik në vete për skuadrën tonë dhe jo një lehtësi. Dhe kemi vetëm dy aleat të mdhenjë në këtë betejë as pak të lehtë, popullin, cilin duhet ta fitojmë për ditë me vepra, rezultate konkrete dhe dëshirën tonë për ta bërë Shqipërinë që duam me shtet, punë, mirëqenie, një dëshirë që duhet ta ushqejmë për ditë, duke qenë sa më pranë njerëzve zakonshëm dhe mbështetur sa më shumë njëri tjetrin. Forca të gjithëve, urime kolegeve dhe kolegëve të rinj që na bashkohen në këtë rrugtim as pak të lehtë dhe qofshim lartësinë e privilegjit të pa krahasueshëm për të shërbyer vendit dhe popullit tonë. Kjo është kaq ekskluzive sa për herë të parë dhe fundit unë bëj dhe një fjalim në sallën e qeverisë, gjë që ka qenë traditë në parë dhe jam zotuar që mos ta bëj asnjëherë. Por është sot dhe nuk përsëritet një herë tjetër, çka në vizion besoj thjesht dhe vetëm rëndësinë që ka ky moment kur kemi formësuar skuadrën që e përsërisë. Uroj të ketë të gjithë pasionin dhe vullnetin për të fituar në fushën e betejës reale atë që duket se mund ta fitoj, po të nisemi nga cilësitë individuale në letër.